अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता जुमे को जब मैं यहाँ मस्जिद में Jumani kaluar आया हूँ जुमा पढ़ाने kur erdha këtu për falje dhe kur dola nga makina për të hyrë në xhami, pash që një numër i madh gazetarësh ishte duke më pritur. E pyeta Amir sahibin se përse kanë ardhur gjithë këta gazetarë. Më tha që filmi 8 lëndues që u shfaq në Amerikë për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe siç po reagojnë muslimanët, këta duan të shohin se çfarë është reagimi i ahmedianëve. I thash, mirë, thuajuni që fjalimin do ta mbaj për këtë temë dhe reagimi i ahmedianëve do të jetë ai që do të them në fjalim. Edhe kjo është puna e Zotit që solli vet një numër kaq të madh gazetarësh dhe pastaj edhe vet më dërgoi shenjë në zemër që të flisja rreth kësaj teme. Ndonse kisha menduar të flisja rreth një teme tjetër, por vetëm një ditë përpara vendosa të flisja për këtë temë. Sidoqoftë, janë punët e Zotit, ai më bëri të veproja në këtë mënyrë. Ngjarjet pastaj që e pasuan vërtetuan se ajo temë shoqërohe me ndihmën e Zotit të lartësuar. Në një kohë të shkurtër mund të thuheshin pak gjëra, por sidoqoftë, aq sa kam thënë, mesazhi ynë jo vetëm që u përhap në botën ahmediane, por Zoti i lartësuar atë e përhapi në një publik shumë të gjerë. Sidoqoftë, pas gjumas, kur dola nga xhamia, Amir sahibi më tha se gazetarët duan të më bëjnë disa pyetje. I thash që kam thënë gjitha gjërat në fjalimin e gjumas. Sepse pash që edhe gjatë fjalimit që njerëzit e medias që ishin sipër regjistronin, dëgjonin dhe fotografonin, pra dëgjonin përkthimin dhe kështu ata e morën mesazhin. Atëherë çfarë
unë i pyeta çfarë duan më shumë. Sidoqoftë, nga që atyre u ishte thënë të më prisnin, ndaj thash mirë do t'i takoje. Ne do të flasim kudo kur vjen fjala për mbrojtjen e nderit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe lidhur me statusin e tij, me mësimet e tij, nëse përmes kësaj interviste ne mund të bëjmë diçka, atëherë kjo është një gjë shumë e mirë. Kur hyra në dhomë, përveç përfaqësuesve të gazetave të ndryshme, ishin edhe gazetar të kanaleve televizive. Për shembull, ishin edhe përfaqësues të Newsnight, që është pjesë e programeve të BBC-s, po ashtu ishin gazetar të BBC-s, ishin gazetar të televizionit kombëtar të Zelandës së Re, të gazetar të një televizioni francez dhe gazetar të kanaleve të tjera. Përfaqësuesi i televizionit të Zelandës së Re, që ulur në të djathtën time, ndaj ai e kishte radhën e parë. Ai më pyeti se çfarë mesazhi dëshironi të jepni. Thash e keni dëgjuar ndoshta mesazhin, përderisa e dëgjuat përkthimin e fjalimit. Kam folur për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, që ai kishte një status shumë të lartë dhe modeli i tij për çdo musliman është për t'u ndjekur. Zemërimi i muslimanëve në një aspekt është i drejtë dhe ai do të shfaqe normalisht. Megjithse mënyra e shfaqjes së tij është i gabuar në disa vende. Respektin e madh që kemi në zemrat tona për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk mund ta marr me mend ndonjë njeri i botës. Prandaj, ai nuk di që si dhe deri në çmas jemi lënduar nga këto gjëra. Veprime të tilla e prishin paqen botërore. Përfaqësuesi i televizionit të Zelandës së Re theksonte dhe më pyeste që unë kam thënë me fjalë të rënda që këta njerëz do të shkojnë në xhehenem. Më tha se këto fjalë janë shumë të rënda. Edhe ju jeni ndër ata njerëz që flasin në këtë mënyrë. Më tha se në fakt fjalët nuk ishin tamam kështu, por toni i të folurit këtë përshtypje më linte. Ai vazhdimisht ma bënte këtë pyetje. I thash që njerëzit që tallen me të dashurit e Zotit dhe ngulin këmbë në këtë veprimtari dhe vazhdojnë ta përsërisin këtë gjë dhe nuk heqin dorë nga ajo, edhe kur i këshillon, atëherë edhe Zoti vë në lëvizje caktimin e tij. Dhe njerëzit e tillë mund t'i përfshi ndonjë ndëshkim prej Zotit. Dhe në fakt Zoti i kap ata në këtë mënyrë. Sidoqoftë, ai heshti, por duke që ishte edhe i friksuar nga fjalët e mia. Raportazhin që kishte përgatitur ai ja dërgoi televizionit kombëtar të Zelandës së Re, i cili edhe u transmetua. Dhe në këtë mënyrë, kjo ishte hera e parë që ishte dhënë në një lajm i xhamatit në atë televizion. Në këtë mënyrë, edhe xhamati vendas ishte gëzuar që një publik i gjerë mori vesh edhe për xhamatin. Ai dha lajmin edhe duke i u referuar fjalimit tim të xumas, po ashtu edhe intervistës që ma bëri, duke i u referuar fjalimit të xumas, ata cituan edhe një pjesë, e cila në fakt është pjesë e përkthimit në gjuhën angleze, që thoshte që këta njerëz do të përfundojnë në xhehenem. Por ata u treguan të ndershëm, një gjë që nganjëherë përfaqësues jo musliman nuk tregojnë, për ta bërë të qartë fjalin time,
e cila mund t'i linte dikujt në një përshtypje të gabuar, ose ndoshta Zoti e ka bërë atë që të jepte lajmin me këtë hollësi. Sidoqoftë, ata dhanë edhe intervistën time, ku unë flas dhe them që ne nuk duam protesta të dhunshme dhe ju asnjëherë nuk mund të shikoni ndonjë ahmedian i cili të përfshihet me këto gjëra çrregulluese. Ai që lexonte lajmet pasi tregoj përgjigjen time që sapo ju thash, sqaroj që ky është një xhamat minoritar në muslimanët dhe ata nuk trajtohen mirë nga muslimanët e tjerë. Por tha, por do të shohim që mesazhi që dha kalifi i tij përveç ahmedianëve a bën ndonjë efekt tek muslimanët e tjerë apo jo. U tregua edhe një insert tjetër që transmetonte pamjet e protestave të dhunshme që bënin disa musliman. Treguan protesta që bënin hoxhallar në vende të ndryshme, të cilët ngrinin slogane protestuese e tjera. Sidoqoftë, nga kjo mënyrë, mesazhi i vërtet i Islamit u përhap në Zelandën e Re. Po ashtu, përmes webfaqes së tyre në shumë vende të botës. Ne edhe nëse do të përpiqeshim, nuk mund të arrinim të përhapnim mesazhin e xhamatit dhe mesazhin e Islamit të vërtet në këto përmasa. Xhamati i Zelandës së Re me këtë rast duhet që të përpiqet për të përhapur mesazhin e xhamatit në çdo cep të vendit. Po ashtu, edhe vendet e tjera që janë përreth saj duhet të përhapin për jetën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, sepse edhe në ato vende duhet të jetë treguar ky mbulim mediatik. Pra, duhet të bëjnë përpjekje të mirë organizuara për të përhapur aspektet e bukura të jetës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Gazetari i kanalit News Night më tha gjatë intervistës që kam parë filmin dhe aty nuk kishte ndonjë gjë që të bëhe kaq buj dhe muslimanët të reagonin kaq ashpër. Pastaj më tha mua, edhe ju keni dhënë një fjalim të tërë kaq të hollësishëm dhe keni hedhur poshtë me fjalë të rënda. Tha që kjo ishte një shaka e vogël. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ky që nga niveli i moralit të tyre. Unë i thash, nuk e di se si e keni parë filmin dhe se çfarë është niveli juaj i perceptimit. Ju nuk mund ta merrni në mend respektin dhe dashurinë që ka një musliman i vërtet ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I thash që unë nuk e kam parë filmin, por 2-3 gjëra të atij filmi që mi ka treguar dikush që kishte parë filmin ishin të padurueshme për mua. Unë madje as nuk mund të guxoj ta shikoj atë film, ndërsa ju thoni që nuk kishte ndonjë gjë aty. Vetëm duke dëgjuar rreth tij, zemra na pikon gjak. I thash që nëse dikush do t'ju shaje babain ose tallet me të, si do të reagonit atëherë? A nuk do të shfaqni në një reagim? Ndërkohë, statusi i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam tek një musliman është shumë më i lartë se sa kaq. Përsëri kur ai gazetar fliste për filmin, atëherë e pyeta edhe një herë të më jepte përgjigje me po apo jo, që a do të dëgjonte dikë që t'ia shante baban e tij. Ai nuk më dha përgjigje dhe nuk foli më.
ai gazetar nuk e dha këtë lajm, nuk e dha këtë në lajmet e tij, por gazetarët e tjerë e dhan këtë fjalinë time që a do të duronit nëse do t'ju shajnë babain tuaj. E kanë dhënë edhe në faqet e tyre. Sidoqoftë, në internet dhe në agjenci të tjera lajmësh, madje edhe një gazetë pakistaneze në gjuhën angleze, duke ju referuar fjalimit tim, po ashtu edhe konferencës së shtypit, ka dhënë mjaft mirë mesazhin e xhamatit musliman Ahmedia. Aty thuajse të gjitha komentet ishin pro mesazhit. Njëri prej tyre kishte thënë që çdo njeri i mençur kështu do të shprehe, çfarë të veçantë ka pohuar Mirza Masroor Ahmedi. Një Ahmedian më shkroi që ai kishte por një Ahmedian më shkroi që ai kishte lexuar të gjitha gazetat dhe kishte dëgjuar të gjithë dietarët dhe reagimet e tyre. Të gjithë folën shumë, por askush prej tyre nuk e tërhoqi vëmendjen që duhet t'i dërgojmë selavate të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra, kësaj detyre i është dhënë rëndësi vetëm nga xhamati musliman Ahmedia, që edhe ky duhet të jetë ndër reagimet kryesore të situatës së krijuar. Disa kanë shkruar në faqen të gazetës pakistaneze që këta që ju i quani jo musliman kanë treguar reagimin e duhur dhe islamik. Sidoqoftë, kjo gjë u mbulua mjaft mirë nga mediat e botës. Dhe në këtë mënyrë bota e pa reagimin e vërtet të një muslimani të vërtet. Mësimet e vërteta të islamit që paraqet xhamati musliman Ahmedia, bota i ka dëgjuar. Njerëzit dhe bota islame po ashtu morën mesazhin që si duhet të jetë reagimi i një muslimani të vërtet. Siç u tregova që kjo u bë e mundshme vetëm fal ndihmës dhe bekimit të veçantë të Zotit të lartësuar, që qëndrimit ton i është dhënë një mbulim të veçantë mediatik. Përndryshe, ne edhe nëse do të përpiqeshim, bota nuk mund ta merrte vesh qëndrimin e vërtet islam që paraqet xhamati musliman Ahmedia, ose ne të paktën nuk mund t'ja përcjellnim botës kaq gjerësisht. Tani promovimi dhe përhapja e kësaj është detyrë e çdo xhamati vendas dhe çdo ahmediani. Për sa i përket qendrës lidhur me udhëzimet se si dhe çfarë përpjekjesh duhen bërë në këtë drejtim, unë i kam dhënë udhëzimin që fjalimi i xumas të botohet derisa të hartohen udhëzime dhe fjalimi nga zyra qendrore. Ndoshta do të duhen disa ditë që ajo t'i mbri xhamateve në mbar botën, por të gjithë ahmedianët që po më dëgjojnë, duke përfituar nga mbulimi mediatik, ata më së pari, siç u tregova më parë, duhet të tregojnë me praktikën e tyre se çfarë ishte modeli i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por përveç kësaj, edhe qendra kryesore, po ashtu edhe xhamatet e tjera vendase në botë ta përkthejnë fjalimin e xumas sa më shpejt dhe ta botojnë për ta përhapur gjerësisht. Gjithashtu atje të përmendin edhe veprimtarinë mediatike dhe çdo njeriu të mençur t'ia përcjellin këtë mesazh. Atje duhet të theksohet që nëse dëshironi të shikoni karakterin real të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, atëherë mund t'ju mundsojmë literaturën për këtë temë. Po ashtu, të jepen adresat e webfaqes son, edhe të webfaqes qendrore dhe edhe vendase ku të jetë ajo literaturë.
Siç u tregova në fjalimin e kaluar që lidhur me këtë disa antarë të xhamatit më dhanë edhe këshilla, disa thanë që mbulimi mediatik që i është dhënë fjalimit tim dhe konferencës për shtyp dhe si që përhap qëndrimi i xhamatit në të gjithë botën, këto gjëra duhen shfrytzuar për të përhapur aspektet e bukura të jetës së të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Librat rreth jetës së të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam që janë përkthyer në gjuhën angleze duhen vendosur në për biblioteka në vendet e Europës, këtu në Angli dhe në vendet ku flitet gjuha angleze. Po ashtu, nëse ka nevojë të jepet falas, edhe kjo duhet bërë. Sidomos ata libra që tashmë janë të përkthyer në gjuhën angleze ose në ndonjë gjuhë tjetër, duhet i përhapni sa më shumë. Për shembull, kemi një libër të kalifit të dytë të Mesihut të premtuar alayhis salam, të titulluar Life of Muhammad, pra jetëshkrimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që është në gjuhën edhe që është në gjuhën angleze, po ashtu një pjesë të librit një pjesë e librit Jeta e Profetit e shkruar nga Mirza Bashir Ahmedi, gjithashtu është përkthyer në anglisht. Edhe pjesën tjetër, vokalet të snif, pra zyra e botimeve, duhet ta mbaroj sa më shpejt dhe ta botoje. Si të qoftë, siç u tregova, libri Life of Muhammad është i kalifit të dytë të Mesihut të premtuar alayhis salam radhiyallahu ta'ala anhu, është një libër i vogël dhe që mbulon në mënyrë të përmbledhur të gjitha aspektet e jetës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në fakt, ai libër është pjesë e librit të tij të titulluar Parathënie për komentimin e Kuranit famlar. Në këtë libër, pra që është pjesë për jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kemi edhe jetëshkrimin edhe karakterin e të dërguarit të Allahut. Kur e lexon dikush këtë libër, ai do të ketë të qartë çdo aspekt të jetës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky libër duhet të botohet gjerësisht. Vakili i Shahat edhe ai i tasnifit, pra sekretari i botimit dhe i përkthimeve, të më japin raport që në cilën gjuhë deri tani ky libër është përkthyer. Nëse nuk e kemi në gjendje, atëherë menjëherë të ribotohet. Kam përshtypje që edhe në gjermanisht kemi përkthimin e këtij libri, po ashtu edhe në gjuhën në frëngjisht. Ne duhet i tregojmë botës aspektet e bukura të jetës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kjo është detyra jonë, të cilën me përpjekje patjetër duhet ta përmbushim. Këtë detyrë me një zell të veçantë sot mund ta kryejë vetëm Xhamati Musliman Ahmedia. Prandaj, shtojini përpjekjet tuaja në këtë drejtim. Bëni përpjekjet më shumë se përpara në këtë drejtim. Të bëhen edhe seminare, mbledhje dhe ftoni sa më shumë njerëz të tjerë të huaj dhe siç ju tregova që fjalimin tim të xumas së kaluar botoni në një formë broshure dhe ta përhapni me një përpjekje të mirë organizuar. Ashtu siç e keni bërë më përpara shpërndarjen e fletushkave për promovimin e paqes. Por kjo punë nuk duhet të vonohet shumë. Brenda javës apo 10 ditësh kjo punë mund të kryhet dhe duhet të kryhet. Në vende të mëdha, botimi i tij mund të kryhet edhe më lehtë. Këta njerëz që shpifin kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk po heqin dorë nga veprimet e tyre dhe as nuk do të heqin dorë. Duke parë reagimin e muslimanëve, duket sikur këta njerëz po përgatiten të na lëndojnë zemrat tona akoma më shumë. Ata janë duke përhapur veprimtarinë e tyre të ndyrë nga një vend në një vend tjetër të botës. Vetëm 2 ditë përpara, edhe një gazetë spanjolle kishte botuar këto karikatura dhe tha se kjo është vetëm një shaka, por po ashtu edhe një përgjigje ndaj reagimit të muslimanëve. Pra,
për t'u mbyllur gojen dhe të paktën për t'i treguar shtresës intelektuale të drejtë që kjo mënyrë e gabuar po e cenon rënd paqen botërore. Ne kemi nevojë të përpiqemi në maksimum që ne ta njoftojmë botën për intrigat e tyre, për realitetin me të gjitha mundësitë tona. Këtu në Angli, edhe në vendet e Commonwealthit, ditët e fundit u kuremtua jubileu i 60 vitorit të mbretëreshës. Gjatë gjithë vitit ka qenë një buj lidhur me këtë, po përmendet vetëm kjo temë. Kur po kremtohe jubileu i mbretëreshës Victoria, atëherë Mesihu i premtuar alayhi salam i kishte dhuruar një libër të tij të titulluar Dhurat për mbretëreshën, në të cilin ai e kishte falendëruar mbretëreshën për qeverinë e saj të drejtë, po ashtu i kishte dhënë edhe mesazhin e Islamit dhe i kishte tërhequr vëmendjen për të promovuar sa më shumë bashkëjetesën fetare dhe respektin e udhëheqësve fetar të feve të ndryshme të gjithë botës. Ai gjithashtu sqaron se si duhet të jetë mënyra praktike e realizimit të këtij projekti. Tani që po kremtohet jubileu i mbretëreshës Elizabeth, atëherë kemi përkthyer atë librin e Mesihut të premtuar alayhis salam në anglisht dhe me një botim të bukur i kemi dërguar mbretëreshës aktuale si dhuratë. Ishte bashkangjitur edhe një letër nga ana ime. Unë mora edhe përgjigjen falënderimi nga zyra e saj dhe që edhe ky libër është vendosur në koleksionin personal të bibliotekës së mbretëreshës dhe që ajo do ta lexojë atë. Sidoqoftë, e lexon apo nuk e lexon është puna e saj. Ne jemi përpjekur ta kryejmë përgjegjësinë tonë. Edhe sot bota gjendet në po në atë situatë të brisht dhe shqetësuese siç ka qenë në atë kohë. Madje në disa aspekte gjendja është e përkeqësuar dhe sulmi ndaj Islamit dhe ndaj të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam po bëhet gjithnjë më i poshtër dhe sulmuesit po i kalojnë të gjithë kufit. Prandaj edhe sot ka shumë nevojë që ky mesazh i Mesihut të premtuar alayhis salam të përhapet në botë. Prandaj ajo pjesë që flet për paqen dhe bashkëjetesën fetare dhe për organizimin e konferencave e tjera duhet të botohet në formë broshure dhe të shpërndahet edhe këtu edhe në vendet e tjera të botës. Edhe kjo punë duhet të kryhet sa më shpejt. Kjo broshurë mund të jetë 3 faqe ose maksimum 4 apo 5 faqe, në të cilat Mesihu premtuar alayhis salam duke folur për profetët dhe dha shembullin që nëse dikush në emër të një shteti të përhap në një ligj të padrejtë dhe veten ta quajë përfaqësues të atij shteti, atëherë mekanizmi shtetëror aktivizohet dhe patjetër që merr masa kundër atij njeriu. Atëherë si është e mundur që Zoti i lartësuar të durojë kur fliten gjëra kundër tij dhe t'i lërë të lirë ata që i shpifin? Prandaj edhe profetët kur deklarojnë se janë mesazherë të Zotit dhe edhe xhamatet e tyre përhapen, atëherë kjo gjë provon që ata njerëz janë prej Zotit ose ishin prej Zotit. Prandaj ata që vinë prej Zotit duhen respektuar në mënyrë që paqja botërore të garantohet. Lidhur me këtë, një pjesë të atij libri në të cilën Mesihu premtuar alayhis salam tregon se si duhet të vendoset paqja dhe çfarë është statusi i profetëve, do t'ju lexoj. Ai thot: "Prandaj ky ligj është pjesë e praktikës së përjetshme të Zotit të Madhërisëm." Pra i referohet shembullit që dha
që as ndonjë shtet i botës nuk pranon që dikush të sajojë gjëra të rreme në emër të atij shteti. Atëherë si mund ta adhurojë Zoti një gjë të tillë? Pra, thot Mesihu premtuar Islam, prandaj ky ligj është pjesë e praktikës së përjetshme të Zotit të Madhërisëm, që ai nuk i jep afat atij që duke gënyer deklaron se është profet i Zotit. Një person i tillë kapet shpejt dhe merr dënimin e merituar. Duke marrë parasysh këtë ligj të Zotit, duhet që ne t'i respektojmë e t'i pandehim njerëz të vërtet, të gjithë ata të cilët në ndonjë kohë deklaruan të jenë profet, dhe më pas deklarata e tyre hodhi rrënjë në zemrat dhe feja e tyre u përhap në botë. Dhe Zoti ruajti qendresën e saj dhe feja e tyre mbijetoi në një kohë të gjatë. Por nëse shohim gabime në librat e atyre feve, apo nëse vrem që ndjekësit e tyre janë të përfshirë në veprime të pahishme, atëherë neve nuk duhet që ti etiketojmë themeluesit e atyre feve me këto gabime, sepse është e mundur që librat të ndryshojnë, është e mundur që atyre librave të vishen interpretime të gabuara, por nuk është e mundur që dikush haptazi të trillojë në emër të Zotit duke thënë se jam profet prej tij dhe për mesazhin e vërtet të thotë se ky është mesazhi i Zotit, edhe pse ai nuk është profet dhe as mesazhi i tij nuk është mesazhi i Zotit, dhe Zoti ta lër atë të lirë sikurse të jetë i vërtet në pohimin e tij, dhe madje ashtu siç e përkrah njerëz të vërtet, edhe atë ta përkrah duke përhapur figurën e tij. Kështu që ne të quajmë të gjithë ata profet si profet të drejtë, feja e të cilëve tashmë është rrënjosur dhe miliona njerëz i pranuan. Parim ky që përveç kësaj që është shumë i drejtë, shumë i saktë dhe shumë i bekuar, gjithashtu është themelor për vendosjen e paqes në botë. Ky parim është edhe shumë i sinqertë, dhe nëse këtë do ta zbatojë e gjithë bota, atëherë do të marrin fund mira sherre dhe fyrje që u bëhen feve të ndryshme, të cilat janë kundër paqes së njerëzve të përgjithshëm. Dihet që ata të cilët quajnë iftarët e ndonjë feje ndjekës të një njeriu i cili sipas tyre është gënjeshtar dhe trillues, atëherë nga ky mendim ata mbjellin mira sherre dhe ata patjetër përfshihen në krimet e fyrjes, duke nxjerrë fjalë shumë të padenja për atë profet. Madje edhe e shajnë atë, edhe kështu cenojnë paqen dhe pajtimin e përgjithshëm që ekziston të njerëzit. Ndërkohë, mendimi i tyre është krejtësisht i gabuar dhe në sytë e Zotit ata konsiderohen të padrejtë. Zoti, që është mëshirëplot dhe bujar, kurrësi nuk pëlqen që t'i jap lëshime një gënjeshtari që ai t'i mashtrojë njerëzit në emër të fesë së tij, dhe nuk e lejon një shpifës dhe trillues në botë të barazohet me profetet e tjerë në nder. Prandaj, ky parim është shumë i bukur, shumë paqëdhënës dhe themelor për vendosjen e kompromisit dhe është motivues i virtyteve të larta, që ne t'i pranojmë të gjithë profetët si të vërtet, si të jenë të vërtet, të cilët erdhën në botë, që u shfaqen qoftë në Indi, qoftë në Persi, qoftë në Kinë, apo qoftë në ndonjë shtet tjetër, në ndonjë vend tjetër të botës. Dhe Zoti ka themeluar dashurinë ndaj tyre në miliona zemra dhe u arrënjosi fet dhe për shumë shekuj ato fe lulëzuan. Ky është pikërisht pranimi që na mëson Kurani. Dhe pikërisht në bazë të tij ne i shohim me respekt gjithë ata profet, jeta dhe misioni i të cilëve i kanë këto kritere. Qofshin ata që ishin profetët e hinduizmit, qofshin ata të fesë perse, qofshin ata të fesë kineze, qofshin profetët e fesë hebraike apo të krishtere. Por them me keqardhje që kundërshtarët tanë nuk mund të sillen me ne në këtë mënyrë, dhe atyre nuk u kujtohet ky parim i pastër dhe i pandryshueshëm që ai, pra Zoti, e bekon që Zoti nuk e bekon një profet të rreme, ashtu siç e bekon një profet të vërtet, dhe se nuk e lejon që feja e një profeti të rrem të rrënjoset
dhe të mbijetoj ashtu siç hedh rënje dhe lulëzon feja e një profeti të vërtet. Pra, njerëzit që kanë bindje të tilla, të cilët i quajnë gënjeshtar profetët e popujve të ndryshëm dhe i shajnë ata, gjithmonë janë armiq të paqes dhe të pajtimit, sepse nuk ka gjën më dëmprurse se sa kjo që njerëzit shajnë udhëheqësit e popujve të tjerë. Nganjëherë njeriu parapëlqen të vdes, por nuk dëshiron që dikush ta shajë udhëheqësin e tij. Nëse kemi kundërshtim me ndonjë mësim të ndonjë feje, atëherë neve nuk duhet ta sulmojmë profetin e asaj feje apo ta shajmë atë, por duhet që të kritikojmë vetëm doktrinat aktuale të atij populli. Hazuri shalom, do me thënë nëse vërem gabime të ndonjë populli, atëherë ti kritikojmë gabimet e jo profetet. Mesiu premtuar selam vijon, madje njerëzit të kenë bindje që një profet që përmes ndihmës së Zotit u nderua nga miliona njerëz dhe për shekuj me radhë vijon të jetë i nderuar. Ky është argumenti më i fortë për vërtetësinë e tij që ai ishte prej Zotit. Nëse ai nuk do të ishte i pranuar te Zoti, nuk do të gëzonte kaq nder. Nderimi i gënjeshtarit, përhapja e fesë së tij te miliona njerëz dhe mbrojtja e fesë së tij trilluese për një kohë të gjatë nuk janë praktikat e Zotit. Prandaj, ajo fe që është përhapur, është vendosur dhe ka gëzuar nder dhe jetëgjatësi për nga zanafilla, ajo në asnjë mënyrë nuk mund të jetë e rreme. Prandaj, nëse ndonjë mësim është për të kritikuar, atëherë kjo mund të ketë njërin nga këto tre arsye. Ja, e para, janë bërë ndryshime në udhëzimet e atij profeti. E dyta, interpretuesit kanë gabuar në interpretimin e udhëzimeve të atij profeti. E treta, mundet që edhe ne nuk jemi të drejtë në kritikën tonë ndaj atyre mësimeve. Domethënë, Hazuri sqaron një gjë që ka mundësi që ne nuk e kuptuam fare dhe kritikojmë, siç po ndodh sot, që ngrihen njerëz dhe akuzojnë profetin Muhammed sallallahu alajhi wasallam, nuk e studiojnë historinë e as Kur'anin. Mesiu premtuar selam vijon, kështu që vërehet që disa priftërin për shkak të mosdienisë së tyre e akuzojnë Kur'anin dhe në ato gjëra të cilat ata kanë pranuar të jenë të drejta në Teurat. Dihet që akuzë e tillë është e gabuar. Përmbledhja e kësaj është që mbarësia, paqja dhe pajtimi global dhe takua, sinqeriteti ndaj Zotit, të gjitha këto gjenden në parimin që ne kursesi të mos i quajmë gënjeshtar ata profet të cilët janë pranuar si të vërtet nga miliona njerëz dhe nga mira vjet dhe të cilët janë pranuar si të vërtet nga miliona njerëz dhe nga mira vjet dhe mbështetja e Zotit gjithmonë ka qenë me ta. Jam i bindur që një kërkimtar i së vërtetës, qoftë aziatik apo evropian, do ta pëlqejë këtë parim tonin edhe do të lëshojë një pëshertim se pse s'ka ai këtë parim. Unë këtë parim ja paraqes mbretëreshës Victoria, perandoreshës së Indisë dhe të Anglisë. Atko ajo mbretëronte edhe Indin, sepse ky është sot më sipër më interesant sepse ky është i vetmi parim për të përhapur paqen në botë, i cili është parimi ynë. Islami mund të krenohet që është i veçantë në zotërimin e këtij parimi. A nuk shkon për shtati që ne që ne të themi fjalë të padenja kundër njerëzve, të cilët me bekimin e Zotit fituan zemrat e një bote të tërë dhe nga mira vjet kokat e mbretërve ulen para tyre? A na shkon për shtati që ne të paragjykojmë Zotin që dashka të mashtrojë botën duke u dhënë gënjeshtarëve nderin që meritojnë njerëzit e vërtet, duke i bërë ata udhëheqës të miliona njerëzve dhe duke u dhuruar jetëgjatësi feve të tyre dhe duke shfaqur ndihmë hyjnore në mbështetjen e feve të tyre? Nëse vetë Zoti na mashtron, atëherë si mund të bëjmë dallim midis së vërtetës dhe të gabuarës? Kjo është një çështje thelbësore që gënjeshtari nuk meriton që atij t'i bëhet madhështi dhe ai të pranohet e të nderohet si i vërteti dhe planet e gënjeshtarit nuk duhet të kenë atë shkëlqim që gëzon misioni i të vërtetit. Prandaj, shenja e parë e të vërtet është pikrisht ajo që përkrajet e vazhdueshme të Zotit e shoqërojnë atë dhe se Zoti ta mbjell filizin e fesë së tij në zemrat e miliona njerëzve dhe t'i jap jetëgjatësi. Pra, nëse shohim këto shenja në fen e ndonjë profeti,
atëherë na duhet që ne duke kujtuar ditën e vdekjes dhe llogaridhënies son, të mos e fyem një udhëheqës të tillë të nderuar, madje sinqerisht ta nderojmë atë dhe të kemi dashuri të vërtetë ndaj tij. Kështu që ky është parimi i parë që Zoti na mësoi, duke ndjekur të cilin ne kemi trashëguar një pjesë të madhe të virtyteve të larta. Pra, kjo ishte një fragment nga ai libër i Mesihut Premtuar Islam. Mesihu Premtuar Islam gjithashtu shtoi që ka nevojë të zhvillohen konferenca në të cilat njerëzit e feve të ndryshme të tregojnë meritat e feve të tyre. Sot, nëse analizojmë, Islami është feja e parë për nga praktika, ndërsa nga numri është feja e dytë në botë. Prandaj, njerëzit e tjerë patjetër duhet të respektojnë muslimanët dhe duhet të respektojnë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam ashtu siç duhet. Përndryshe, në botë do të përhapet vetëm sherr dhe çrregullim. Ndërkohë, edhe ne të gjithë themeluesit e feve të ndryshme i quajmë njerëz të vërtetë dhe i pandehim të dërguar të Zotit të lartësuar, vetëm për shkak të këtij parimi të bukur që na mësoi Kurani famlar, që na mësoi i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Kundërshtarët e Islamit, edhe pse nxjerrin fjalë të padenja kundër profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i bëjnë karikatura të pahishme, por ne kursesi nuk e kthejmë përgjigjen me të njëjtën monedhë. Megjithatë, muslimanët qellohen duke thënë se ata shkatrojnë paqen. Realisht, ata vetë në rast të parë marrin iniciativën për ta prishur paqen, për të shpërthyer për të luajtur me ndjenjat. Dhe kur ndjenjat shpërthehen, atëherë thonë ja, e keni parë që si janë muslimanët, prandaj bëni çdo veprim kundër tyre. Siç u tregova në fjalimin e kaluar, që kundërshtarët e Islamit guxojnë të bëjnë të gjitha këto sepse muslimanët nuk janë të bashkuar. Sidoqoftë, ne muslimanët ahmedian, të cilët janë të mbledhur në dorën e Mesihut të Premtuar Islam dhe të Imam Mehdiut, ne duhet i tregojmë botës rrugën e udhëzimit, t'i tregojmë metodat për të arritur paqe dhe siguri në botë. Përhapeni sa më shumë mesazhin e Mesihut të Premtuar, që sapo lexova, në mënyrë që bota ta njohë mësimin e vërtetë të Islamit. Njerëzit e botës nuk dinë fare që çfarë është statusi i të dërguarit të Allahut në zemrat tona dhe në zemrën e një muslimani të vërtetë. Ata nuk dinë se sa të bukura janë mësimet dhe modeli i tij. Ata nuk dinë se sa shumë e do një musliman i vërtet profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dashurin ndaj tij nuk e kishte shprehur vetëm Hasan bin Thabiti para 1400 vjetësh në vargjet e tij, ditën kur ndroi jetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili tha: "Kunta sawada li naziri fa amiya alayka an-naziru man sha'a ba'daka falyamut fa alayka kuntu uhadiru." Do të thënë, o Muhammed, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ti ishe bebja e syrit tim. Sot jam verbuar nga vdekja jote. Tani pas teje le të vdes çdo kush. Nuk mërzitem as pak. Unë të vetmën frikë që kisha për vdekjen tënde. Këto vargje Hasan bin Thabiti kishte thënë kur ndroi jetë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por ne edhe në këtë kohë Mesihu Premtuar Islam neve na dha një dashuri të thellë ndaj tij. Mesihu Premtuar Islam na mësoi si duhet çfarë dashurie duhet të kemi, çfarë respekti duhet të kemi ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe zemrat tona në ndriçoi me dashurinë e tij. Në një vend, në një poem në gjuhën arabe, Mesihu Premtuar Islam duke lavdëruar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë: "Qaumun ra'auka wa ummatun qad ukhbirat min dhalika al-badri alladhi asbani." Një popull i tërë e ka dëshmuar dhe një umet i tërë është njoftuar për atë hën të plot që ma mori zemrën. Yabkuna min dhikri al-jamali sababatan wa ta'alluman min law'ati al-hijrani. Ata mallëngjehen kur e kujtojnë bukurinë e tij dhe qajnë sepse janë larg tij.
وأرى القلوب لدى الحناجر كربة وأرى الغروب تسيلها العينان. Unë shoh që nga papërmbajtja zemrat erdhën deri në gryket, dhe unë shoh që syt u lutojnë nga dashuria ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vargjet e fundit të kësaj poeme të gjatë që është në arabisht, këto vargje të fundit në xhamat edhe fëmijët i dinë përmendsh, të cilat janë jismi yatiru ilayka min shawqin ala ya layta kanat quwwatu tayarani. Nga dashuria trupi im kërkon të fluturojë drejt teje o Muhammed. Sikur të kisha aftësinë për të fluturuar. Këto janë mësime që ne morëm për dashurinë ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa këta njerëz të botës thonë se çfarë ndodh nga ky film ishte një shaka e vogël. Kur virtytet zhduken deri në këtë nivel që në vend të lartësohen, ato bien akoma më poshtë, atëherë prishet paqja botërore. Por, siç u tregova, që detyra jonë është që me të gjitha mundësitë tona t'i tregojmë botës aspektet e jetës së bukur të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë një libër i vogël dhe i përmbledhur është pikërisht ai që përmenda Life of Muhammad, jeta e të dërguarit, ose një pjesë e librit e parathënie që titulluar parathënie për interpretimin e Kuranit. Çdo ahmedian duhet ta lexojë këtë dhe duhet të di se çfarë ishin vlerat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të gjitha aspektet e nevojshme të jetës së tij janë përmendur në këtë libër. Pastaj, për të studiuar edhe për të thelluar, le të studiojnë edhe libra të tjerë. Ne në mënyra të ndryshme, me kontakte, me shkrime, me broshura, ne duhet ta njoftojmë botën për jetën e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Allahu i lartësuar i dhënë mundësi çdo ahmediani për ta përmbushur këtë detyrë të rëndësishme dhe i dhënë botës mendjen që pjesa e saj intelektuale vetë ta hedh poshtë qëndrimin e njerëzve që shpifin, fyen profetet e Zotit në mënyrë që bota të shpëtojë nga shqetësimet dhe nga ndëshkimi i Zotit. Allahu i bëft këtë. Sot, pas gjumas, kemi një gjenaze e cila është misionarit Nasrullah Khan Nasir sahibit. Pra ka qenë misionar dhe ka ndryruar jetë me 23 shtator nga infarkti. Ka pasur këtë sëmundje nga shumë kohë dhe ka ndryruar jetë në moshën 72 vjeçare. Ai ishte i biri i Meher Aladita sahibit nga Gujarati. Babai i tij në vitin 1918 në këmbë kishte shkuar nga fshati i tij deri në Sialkot për të atakuar kalifin e dytë dhe bëri bejtin, pra u antarsua në xhamat në dorën e tij. Nasrullah Khan sahibi e dedikoi jetën në vitin 60, u regjistrua në fakultetin e xhamatit të Rabvas, pra në Xhamia Ahmedia Rabva. Shkrimi i tij i parë që me titullin Kalifi kur nuk mund të rrëzohet, i cili u botua në gazetën e saj kohe, ishte shumë njëri i ditur, ka qenë kryeredaktor i revistës së fakultetit, pra të Xhamias. Pastaj deri në vitin 1983 ka qenë misionar në vende të ndryshme të Pakistanit. Nga 94 deri në 2004 ka qenë kryeredaktor i përmuajshmit të Ansarullahut. Dhe gjatë kësaj kohe ati ishin bërë shumë padi kundër tij nga hoxhallarët, nga kundërshtarët. Dhe për këtë arsye ati shpesh u desh të udhëtonte nga Rabva në Karachi, pra është një udhëtim shumë i gjatë, edhe jepnin gjyqtarët i jepnin datat e shpeshta. Edhe shpesh ai
detyrohej të udhëtonte dhe me shumë guxim bënte edhe këtë, ishte shumë trim. Nga njëherë në gjykata krijohej situata të ndryshme, situata të tilla që gjykatësi pra domethënë dilte në pa sikur ai nuk do të lirohej, por ai kur nuk u tregua i papërmbajtur apo i zhgënyer. Ai shërbeu edhe si kadi, pra gjykatës, në zyrën e jurisprudencës së xhamatit. Shkroi disa libra. Një libër i tij i titulluar është Ashabe Sidq o Safa, në të cilin ai ka shkruar jetë shkrimet e 313 sahabëve të Mesihut të premtuar Islam. Ai lutej shumë, ishte shumë adhurues i Zotit, mbështete vetëm te Zoti, kishte një vullnet fort, ishte shumë besnik, kishte bërë edhe vasiat. Allahu i mëshiroft dhe ja ngrit nivelet. Fëmijëve u dhënë mundësi të vijojnë mirësitë e tij. Gjenazja është jashtë, siç u tregova pas xumas, unë do të dal nga xhamia dhe do ta udhëheq gjenazën, ndërsa ju të gjithë qëndroni këtu dhe më ndiqni gjenazën. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.